Në ceremoninë e përcjelljes për në banesën e fundit, Kryeministri Edi Rama i dedikoi disa reshta Ismail Kadares, jo vetëm si kryeministër, por si një person që me të lidhin bisedat e shpeshta. Fjalimin e nisi me një rastësi kuptim plot, që sipas tij e përcjell denjësisht Kadaren. Këtë hije të nën Terezës, mbi trupin e Ismailit, nuk e solli kush e përgatiti këtë ceremoni shtetërore. Ishte këtu, kishte ardhur më parë. Njoftimi që sala ishte zënë dhe nën Tereza nuk lëvizej dot prej aty, më erdhi bashkë me foton e kësaj skene, e cila po montohej për një shfaqje. Lërin aty u thash, nuk ka më mirë. Askujt nuk i shkonte mendja çka rastësia e solli këtu, engas për Ismailin, dhe më mirë se sa në hijen e saj, shqiptares që i takon botës, asesi tjetër nuk mund të bëhej ceremonia e përcjelljes nga jeta të shqiptarit që i takon botës. Kryeministri Rama u dha një përgjigje polemikave që vijuan pas vdekjes së Kadares për vendin se ku do të prehej. I lexoja dhe më kujtoi Ismaili. Përpiqesha të merja me mend se si do t'i merrte ai ato propozime të pakërkuara për të varrosur tek vllazit Frashëri, tek parku përballë Rognerit, tek fusha e gjelbërt mbrapa kryeministrisë, tek varrezat e dëshmorëve të luftës nacional shqiptare. Po t'ja kishte treguar dot vigjilin time të këtij ceremoniali djen dark, aty në Durrës tek shtëpia Buzdetit, ku mbyll për të ndjekur perëndimin e diellit të vet si një spektator i zbritur nga jeta e gjatë në Zenif, do të argëtoj shumë. Teksa ndëroi figurën e tij, Edi Rama shprehu të gjitha vlerësimet për gjithçka që i dha Shqipërisë dhe letërsisë shqipe. Ismail Kadareja jetoi si dëshmitar i një fjale për cilën mori të tëra lëvdatat e nderimet e mundshme të botës. Dhe të tërë smirën dhe shari dhe mundshme të vëndit që e lindi. Nuk e mori çmimin Nobel, po mbeti në arkivat e procesit verbaleve të Komitetit Nobelit i vetmi kandidat për të cilin ka një dosje, letrash anonime nga bashk adetarët e ti. Ai erdi, shkroi dhe iku. Në këtë ceremoni, Kryeministri Edi Rama u shoqërua nga bashkëshortja e tij Linda Rama. Në shëndërimi, ata u përkulën para Arkmortit, ku prehej trupi i pajet i shkrimtarit, ndërsa lanë edhe një shënim në librin e kujtimeve.